Këthe e misurë do të diskutojmë se i dakon zhvillimeve nga gjysori, fillimisht më pas do të kalojmë edhe tek politika, në fakt në muaj dhe vide fundit nuk po dalojmë më se ku mbaron gjysori dhe ku fillon politika, prandaj për më shumë le të lidhemi me kolegen Alkeda Shaba. Alkeda, të përshëndes, faleminderit që jemi ne në këtë raportim, ka patur zhvillime se i takon ish kryebashkiakut të Durrësit, zotit Vangjush Dhaku, apo jo, çfarë do ndodhë me këtë çështje? Po të gjoj të përshëndet, ka patur një proces ditën e sotme në gjykatën e posaçme antikorrupsion. Në fakt nuk ka qenë konkretisht për Vangjush Dhakun, pasi në seancën e kaluar u nda çështja nga ish kryebashkiaku i Durrësit nga 5 personat e tjerë të cilët kërkuan nga gjykata e posaçme shpallin e mos kompetencës në mënyrë që këtë çështje të kalonte gjykatës së Durrësit, si dhe po ashtu kërkuan gjykim të shkurtuar. Ka qenë gjyqtarja Ilsa Ulliri ajo e cila pranoi kërkesën e 5 personave, konkretisht të Ferzelet Hajderit, Adnan Toçilës, Diana Dedjas, Bashkim Salillarit dhe Hanzarekës për pra që të shpallnin mos kompetencë duke kaluar çështjen gjykatës së Durrësit e po ashtu kërkesën për gjykim pra të zakonshëm. Ndërkohë që nga ana tjetër mbetet në gjykatën e posaçme antikorrupsion çështja për ish kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dhaku, por Fatmir Jupin dhe Adrian Bulkun dhe Fiqëri Farrukun, të cilët pra do të gjykohen në këtë proces me formën pra të gjykimit të shkurtuar, siç e thash, ka qenë një vendim i cili është marr ditën e sotme nga gjyqtarja Elisa Ulliri, ndërkohë që ndaj këtyre personave rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës, dhe tashmë këtë dosje do t'i referohet pranë, do të kryen procedurat, do t'i referohet gjykatës së Durrësit, ku do të nisi procesi atje për 5 persona. Dhe ka qenë një kërkesë, po themi, që është shtruar disa herë nga mbretësit ligjor të akuzuarve përballë, po themi, Elsa Ullirit, e cila është dhe vetmja është relatorja si edhe kryesuesja, po themi, e vetmja gjyqtare e cila ka marrë përsipër apo që është përcaktuar me short për të hetuar pikërisht dosjen e ish kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dhaku. Ky i fundit, siç dihet, u arrestua, po themi, u arrestua pra për akuzën e shpërdorimit të detyrës kryer në dy raste, ishte u arrestuar në muajin qershor të vitit 2020 me urdhër të prokurorisë posaçme antikorrupsion, ndërkohë që u la i lirë me vendim të apelit të posaçëm disa muaj më parë, për shkak se po themi u mbaruan afatet që gjykata e kishte caktuar prokurorisë për të kryer hetimet sa i përket Dhakos. Vangjush Dhaku akuzoi për shpërdorim detyre lidhur me dy raste, një rast që të bënte me ndërtimin e një pallati në qytetin e Durrësit, një pallati i cili u shëm gjatë tërmetit i cili u shënua në 26 nëntor të vitit 2019, dhe rasti tjetër kishte të bënte me një tender për ndërtimin e qytetoreve në qytetin Bregdetar në vitin 2014-2015, që dyshohet si shkaktoi buxhetin 818 milion lekë. Siç e thash, Gjoj, vetëm 4 persona tashmë do të mbeten ende në gjykatën e posaçme, ku do të nisi procesi në ngarkim të tyre, po themi, në këtë gjykatë, po me Elsa Ullirin, dhe pritet që të shkojë në fazën e pretencës, pra ku prokuroria apo prokurori i çështës Sotir Klapit i kërkoi apo të shpallë pretencën sa i përket Vangjush Dhakos dhe tre të tjerëve, ndërkohë që siç e thash, për 5 persona të tjerë të cilët kanë pretendim sa i përket akuzës që janë ngritur ndaj tyre, do të japin argumentat përmes mbrojtësve ligjor në tashmë në gjykatën e Durrësit. Ndërkohë Arketa ka patur të reja edhe nga çështja Gërdeci, ku avokatët e mediut kanë kundërshtuar akt ekspertimin, apo jo? E kanë kundërshtuar disa herë në fakt, Gjoj, dhe po ashtu kanë ngërkuar nga gjyqtari Rena Gjoka, apo të po themi kanë thënë për para gjyqtarës Rena Gjoka që ekspertët e cilët kanë dhënë dëshminë e tyre në fakt nuk janë ekspert, por janë thirrur sipas tyre për të dhënë mendim nga ana e prokurorisë, pasi edhe ata vetë duhet thënë që në dy seancat e kaluara kanë thënë që nuk e kanë statusin ekspert. Bëhet fjalë për 5 persona të cilët janë thirrur nga gjykata e posaçme antikorrupsion të kërkuar, duhet thënë, nga ana e prokurorëve Klodi Ambrao dhe nga Arben Kraja, sa i përket për llogaritës që ata kanë bërë për dëmen ekonomiko-financiar të shkaktuar në Gërdec, konkretisht ditën e sotme, apo po themi konkretisht për këtë çështje janë thirrur eksperti Bexhet Zeqiri, i cili është financiar kontabël dhe aktualisht punon në KLSH, është Ymir Stafa, ekonomist financiar tashmë pensionist, Rasi Metallare, financiar punon në Universitetin e Mjekësisë auditues i brendshëm, është Latif Çela, financiar i lartë auditues i Ministria e Financave, si dhe Mondi Hoxha, punon në një sektor privat. Ditën e sotme, ashtu si në seancën e kaluar, mbrojtja ligjore e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, Henrik Ligori, vetmi avokat i cili në fakt mori pjesë në seancën ditës së sotme, kundërshtoi edhe një herë tjetër ekspertizën që është kryer nga këto 5 ekspertë privat, duke thënë njëherë nga gjykata që ata nuk kanë statusin e ekspertit. Konkretisht ai tha se në këtë akt ekspertimi, ekspertët janë jashtë kontekstualitetit të fakteve, ekspertët nuk marrin në konsiderat asnjë faktor tjetër që ka ndikuar këto 15 vite në trajtimin e konkluzioneve të tyre, dhe se demontimi i monitorëve nuk
nuk është një proces që niset dhe mbaroi me Gërdecin, por është një proces që ka ndodhur dhe para dhe pas tij. Ekspertët janë thirrur për të dhënë një mendim në fushën e shkencës dhe për të dhënë një mendim shkencor, duke shtuar se ata thonë që procesi i demontimit të fabrikën e Poliçanit është një proces që dilte, nëse dilte pra me vetim siç pretendojnë ata, nuk atëherë nëse dilin me vetim pse shteti në vijim thotë se ka patur nuk ka patur shpenzime dhe në fakt ka fituar. Në seancën e sotme Gjoj, avokatet ish ministrit të mbrojtjes kërkuan riekspertim në fakt të pjesëshëm të llogaritjes së kostove sa i përket demontimit në fabrikën e Poliçanit, ndërkohë që në seancën e radhës do të bëhet sërish debati për këtë çështje ku ekspertët siç dihet janë vendosur përballë palës së prokurorëve dhe palës mbrojtëse për të përgjigjur rreth 130 pyetjeve që kanë padur këta sa i përket ekspertizës që kanë kryer për dëmin financiar pra që u shkaktua në Gërdez. Duhet të thënë që ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu nuk kishte ditën e sotme një pranimshëm në seancë, ndryshe nga seancat e tjera që ka marrë gjithmonë pjesë po themi dhe ka qenë një nga personat përveç dy avokatëve të tij, një nga personat e cili ka bërë dhe pyetje apo i ka drejtuar dhe pyetjeve të gjithë personave që janë thirrur në cilësinë e dëshmitarit në këtë proces, ku zoti Mediu është marrë nën akuzë apo i është mbytur akuza e shpërdorimit të detyrës kryer në dy raste. Shpërdorim detyre pra si dhe shpërdorim detyre kryer në kuadër komandues ushtarak pikërisht pra për ngjarjen e shënuar në datë 15 mars të vitit 2008 në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona dhe mbetën të plagosur rreth 300 të tjerë. Ndërkohë, Argeta, një çudi ishte dhe paraqitja e ish kryebashkiakut të Shkodrës, Bart Spahia, në ambientet e SPAK-ut, çudi në sensin e papritur. Çfarë dihet për rastin e tij? E papritur në fakt pasi nuk e dinim që kishte një çështje, po themi në prokurinë e posaçme antikorrupsion, një çështje në cilën ishte në hetim pikërisht ish kryebashkiaku i Shkodrës apo një çështje që është regjistruar në ngarkim të tij. Bart Spahia ditën e sotme u paraqit në orën 10 apo kishte një fletire në orën 10 ditën e sotme ku shoqërua nga një avokat mbrojtës, ai qëndroi rreth 30 minuta në SPAK ndërsa nuk dihet në fakt nëse është komunikuar akuzë nga ne prokurisë posaçme antikorrupsion, pasi nuk kemi ende asgjë zyrtare sa i përket kësaj çështje, siç e thash, në dalje në fakt të ambienteve të strukturës posaçme antikorrupsion, zoti Spahia nuk pranoi të komentonte thirrjen e tij në SPAK, pra nuk dha asnjë përgjigje për gazetarët, duke thënë që është thirrur për një çështje që nuk ka interes për publikun, por nga ana tjetër duhet thënë që ka padur një kallëzim sa i përket zoti Spahia dhe rreth dhe për 21 kryebashkiake tjetër të tjerë të vendit sa i përket zgjedhjeve të 14, pra zgjedhjeve vendore të 14 majit, një kallëzim i cili është bërë pikërisht në prokurinë e posaçme antikorrupsion nga qendresa qytetare, ku në një raport pra të detajuar thoshte se veprimet e kryetarëve të bashkive plotësojnë të gjitha elementet e figurave të vera penaleve të shpërdimit të detyrës dhe për këtë arsye pra ka kërkuar po themi një hetim për këto kryebashkiak dhe kjo dyshohet po themi në një farë mënyrë të ketë qenë arsyeja që thirrje ditën e sotme Bart Spahi në prokurinë e posaçme antikorrupsion, ndërkohë që theksoi që nuk di mend asgjë zyrtarisht, pasi ndonë se ka një kërkesë apo kemi drejtuar një kërkesë organit të akuzës, nuk kemi ende një përgjigje sa i përket thirrjes së zotit Spahia në SPAK, por edhe as i përgjigje sa i përket nëse këtë fundit pra jo kjo është komunikuar akuza e shpërdorimit të detyrës së në sotme apo jo. Ndërkohë dhe pyetja e fundit, Arketa, do të paraqitet edhe Gazmend Bardhi për dorëzuar celularin apo jo? Në fakt, në Gjoj kemi një njoftim që zoti Bardhi do të paraqitet ditën e sotme në orën 15, të paktën në shtirur nga ana e prokurisë posaçme në orën 15 sa i përket një mesazhi, po themi që ky i fundit bëri publik dy ditë më parë, një mesazh i cili sipas Bardhi, zotit Bardhi është një mesazh kërcënues dhe i drejtohet atij për ta intimiduar, duke qenë se në cilësinë po themi të deputetit të kuvendit të Shqipërisë. Në mesazh në fakt bëhet fjalë për disa transkriptime të mesazheve të pretenduara të nxjerra nga Sky ACC, të cilat janë dërguar deputetit mbrëmje në 28 shtatore, ndonëse u bë publike pra një ditë më parë që nga një përdorues anonim i cili identifikohej si mbreti Zog dhe ku thuhej Ervis Martinaj dhe Rigers Mihasi të jesh mirë. Ky ka qenë mesazhi i cili bëri publik po themi zoti Bardhi, ku i kërkoi prokurisë posaçme antikorrupsion të niste hetimet për të verifikuar po themi origjinën e këtij mesazhi dhe për të verifikuar pra po themi të gjitha të dhënat ditën e sotme pritet në një farë mënyrë të depozitoj pikërisht të tregoj për këtë mesazh dhe ndoshta të depozitoj celularin, telefonin e tij, aparatin e tij celular. Në fakt do jetë deri diku e vështirë po themi pra për prokurinë e posaçme antikorrupsion, duke qenë se siç dihet Rigers Miharsi prej 2 vitesh është vrarë një atentat në zonën e Astirit bashkë me një person tjetër me të cilin qarkullonin me një automjet Audi, ndërkohë që nga ana tjetër Ervis Martina, siç dihet prej gushit të vitit 2022 është pallur ish
zhdukur dhe nuk ka asnjë informacion apo asnjë gjurmë prej atij momenti deri më tani, nëse është gjallë po themi apo nëse ka vdekur. Gjithsesi do të mbetet për të parë se çfarë do të deklarimesh apo çfarë do të thotë zoti Bardhi sot përpara prokurorëve të posaçëm për të çuar deri diku po themi në identifikimin e personit që ka nisur këtë mesazh apo për të zbardhur ndonjë po themi ndonjë element tjetër. Po ashtu në mesazh Gjoj thuhet, çoi Gazbardhit 100.000 euro te Filan Hotel dhe ishte një mesazh i cili është nisur në vitin 2021, pra ka disa biseda të cilat janë kryer apo janë shkëmbyer midis Servis Martinet dhe një personi tjetër ku flitet pra për t'i çuar 100.000 euro Gazbardhit në kopra fushate, por siç e thash mbetet ditën e sotme për të parë pra për të pritur mbrojtjen e zotit Bardhi në prokurinë e posaçme antikorrupsione për të parë se çfarë do deklarojë ja i ditën e sot me në ambientet e spakut, ku më pas pritet të mbahet një deklaratë për mediat për të sqaruar një herë mirë mesazhin që ai bëri publik, si dhe për ta sqaruar se për çfarë u tha pra konkretisht prokurorëve ditën e sotme. Është qartë. Faleminderit, Alketa.